Po s'ka gjë. Qa ke ti me personat homoseksual? Asi gjë. Po çalli ke. Po pse më akuzon mu? Ti the ti je. Jo, pra ti. Pse më akuzon? E përmena, Me qa fytyre? E përmena, Me qa fytyre? Me qa fytyre më ti je? Me qa fytyre më Jo afro akuzon ti? i çunit. O i pisët. Jo afro i çunit. Me qa Po mos i fytyre afroj më akuzon, çunit. o i Me pisët. lakuriq. O i pisët. Unë si afrohem Me çunave qa me fytyre më lakuriq. akuzon ti? O i pisët. Unë i afroj. Ti që përmend S'akuzova orientimin ti, seksual këtu. Pse afrohesh O i i pisët. çunit? Si më akuzon ti? Pse afrohesh i çunit? Ore, si më akuzon? Unë i du Qa fort. ke ti me atë rob? Ju Si më lutem, ju akuzon? lutem, ju O lutem. hipokrit. Shifeni këtë. O hipokrit. Ju lutem. Vazhdo shumë. Shifeni këtë. Faleminderit. O hipokrit. Po si s'vjen Mango, s'ka turpe? tjetër? Si s'vjen turpe? Po si e kaq i fliq? Faleminderit. Si e kaq i degenerum? Imagino, nga dashuria për atë gocë na e ktheve tash ti pëlqen Vazhdo, meshkujt. jepi, he. Ti je aq i Po jo, pra se degenerum. më erdhe afër. Je aq i Jo, degenerum më erdhe sa afër. përmend orientimin seksual Unë për s'kam sol. asnjë Ti gjë je i fëlliqt. me Ti gjithë ato pështin që aty ku ha. pëlqejnë. Je i fëlliqt. Je mashkulli më i degenerum Ja, këtu. u afroj Ti që burrit. përmend dashurinë, lëpirës për dashurinë, tani na përmendin këtë orientimin Asnjë seksual. gjë, jo. O njeri i degenerum. Ja, e përmendi. O njeri i pisët. Shife e përmendi. O njeri i pisët, po Shife vjen e turp. përmendi, ja. Nuk vjen turp E ty përmendi, çfarë ja. përmend për lojere. Nuk vjen turp. përmendi. Nuk vjen turp. E përmendi. Do na tregohi ti ne Respekte. orientimin Respekte seksual. për fondacionin Njeri i LGBT. degenerum. Njeri i pisët. Respekte. O njeri i pisët. Po e kisha me ty që ti afrohesh. Ti pështyr ty kua. Do tregosh ti mu ti je.